6 janari është dita që simbolizon ujin e bekuar, pasi pikërisht në këtë datë është pagzuar në lumin Jordan nga Gjon Pagzoi, biri i Perëndis, Jezu Krishti, shpëtimtari botës, ndaj sot uji dhe kjo ditë konsiderohen si të bekuara. Ashtu si çdo vit, edhe në qytetin e Durrësit, kjo festë e madhe për të gjithë besimtarët ortodoks dhe të krishterë është festuar, ndërkohë që rritet dhe ceremonitë e saj diqen edhe nga qytetarë të besimeve të tjera fetare. Ceremonitë e kësaj dite të shenjtë nisën që në orët e para të mëngjesit në kishën Apostull Pavli Shën Asti, ku kryen rritet fetare, ku këndua kënga e pagëzimit dhe u bekua kryqi i shenjtë. Pas drejtuesit e riteve, kori i kishës dhe qindra besimtar dhe qytetar të ndryshëm, me ekzekutimin dhe të bandës të qytetit, u nisën drejt portit të Durrësit, atje ku u krye dhe hedhja e kryqit të det. Rituali u krye në sheshin për para kalatës me numër 4, ku ishin mbledhur qindra njerëz, ndërsa tre të rindur sak sfiduan temperaturat e ulta dhe erën dhe qëndruan në pritje të hedhjes së kryqit të shenjtë në det. Këtë vit, kryqin e kapi Nikola Bici, i cili uroi gjithë besimtarët për festën. Brapa, brapa, brapa! Gëzuar gjithë Theofaninë e Krishtit, është bekim i madhë, është feste e madhe për gjithë besimtarët e krishterë ortodoks dhe gjithë krishterët gëzuar. Sa të vështira ishë në ato momente në ujë? Ja, nuk është fare vështirë, është gëzim, është gëzim, është gëzim. Ndërsa, Ahad Kuzma Prifti, që drejtoi dhe rritet fetare të kësaj feste, u shpreh se sot të gjitha ujrat janë të bekuara, pasi u bekua ai, Jezu Krishti. Ahad Kuzmai, nëpërmjet kamerës së televizionit Adrianet, uroi gjithë besimtarët për këtë ditë të shenjtë. Sot festojmë Theofaninë, shfaqjen e Perëndis, Atit, biri shpirti shenjtë. Vjen Jezu Krishti, biri Perëndis që pagëzohet në lumin Jordan dhe shenjtron të gjithë ujrat. Na tregon dhe ne shembullin që duhet të ndjekim të pagëzimit dhe të besimit të absolut tek Zoti Jezu Krisht. Gëzuar për shumë vjet të gjithëve, sot janë të shenjtruara të gjitha ujrat, të gjithë njerëzit të marrin nga ato dhe të kungojnë dhe të pjesojnë prej tyre dhe të kenë një jetë të shenjtruar me Zotin dhe juroj të gjithë për shumë vjet gëzuar. Më pas, në mënyrë simbolike, besimtarët kanë marrë ujë nga kisha për ta pasur në shtëpitë e tyre për fat, shëndet, mirësi për vete dhe familjarët.